unë do përpiqem t'ju paraqes ju një grafik në qoftë se teknologjia e bën të mundur të arrijë tek ju. Paraqitet. Ky grafik tregon se m'falni, më s'ka shumë mirë çfarë. Ky grafik tregon se nga viti 2013, në të cilën një majorancë kishte gjithsejt 47%, më falni, 48% të pushtetit në Shqipëri. Në vitin 2020, majoranca arrin të ketë 91% të pushtetit në Shqipëri. Të ketë më shumë se ç'kishte Partia e Punës Shqipërisë në vitin 1991. Dhe pas zgjedhjes së presidentit Republikës, kjo përqindje shkon në 99.9%.